Kanë thënë dietarët se elementet e jetës nuk i krijon njeriu, po i merr gatshme. Çfarë thotë Allahu xhelalu ala? Mathaluhum kemathali alladhi istawqada nara. Veç ka kanë kërkuar Zoti, ajo ka thonë. Andaj çdo element jetë, merr veten ti, shpirti jot, trupi jot. A ke blej dikun? Ke shku dikun ti ke thonë, çe bëmi çto si çto? Jo, jo. Kit gatshme i ke marr. Me shpirt, me trup, me sy, me pasuri, krejt gatshme i ke marr. Apo? Allahu vesh nisa në gali për neve. Vesh mësme kësë përdorë këta. A dhe shikoha Allahu gjerë që farë thot? Ne si muslimanëve, si jo muslimanëve, si hipokritave, niso jo këna dhënë zjarën. Sikur Ebu Bekri që e ka dash Muhammedin s.a.s. e ka përfitu për e ti dhe ka fitu gjennetin, njët ka mujtë edhe Abdullah ibn Ubej ibn Seluli, po ki ka vendos mu djeg me ta. Jo me undriqu me ta. A dhe thamë zjarë i ka tri gjendje. Ndryshim, ngrohje dhe djegje. Dytë parat i shfrytëzon muslimani, e tretën e shfrytëzon hipokriti. Djegët me zjarë. Apo? A dhe ka dhënë djetarët se gjithë fatë mirat Zoti Gjellë Gjellalu në jep, në jep neve. A dhe tani këthemi të ligjërata e parë. Krahasimi. Si ta kuptojnë në këtë shembu? Tani duhet në vesh me krahasue. Kemi hipokrit, kemi gjendje dhe kemi cilësi. Tani na duhet më mundu me djetarët thënë të fekë kur, qëfar është? Fikër, të debur. Me shku në gjarës, në fillim, në barim. Me hecën ta, në i dhënë darëm. Me hecën në shembu dhe me e pa e mësimin e Zotit të bareke. Vajtara. Kjo është pra mësimi i parë, se Allahu Gjellë Gjellalu, Islamin ja u ka dhejtëve, si djelin. Po një anë i shkonë mshefët për djelit. Edhe thotë, unë e kur gjasë mora për këti djelit. Ti e mshef. Aja ka pengua Allahu dikujna djelin? Këni pa dhe se thotë, pësëm ka uzu Zoti, ose pëse, këni pa disa jamaj nga gajlën kinezve. Thotë, po ata, akin gjenema, e këta, akin gjenema. Zoti ja u ka dhonë këtë ullzimin, ata se dojnë ullzimin. Këni pa disa njeri, për shemë, i thu, ka thonë Muhammedi s.a.s. Eshe e prish fëtirën. Kush i ka fajrë? Zdove zemra ti nuk e donë Muhammedi s.a.s. Nuk e donë Ebu Bekri, nuk e donë Ome, nuk e donë Othmani, nuk e donë Kur'ani. Ja lezon një ajet, thotë, a ka diçka shkencore? A ka diçka filozofike? E kështu me radhë. Kush i ka fajrë tani? Ti ja jep ujin, ja jep të mirën, a i se donë. Allahu krejt ja jep Islamin. Apo? Andaj, hipokritat vetë kanë vendosë mu djekë me zjarën. Zotë i unë të bare kjo e tala, nuk ja pengon të mirën kërkujna. Kjo është